Albano ka aty, çfarë ke Albano aty? Kam ca vezë, po desha të them, e kupton pse është ajo shprehja dashuria vjen nga stomaku? Sa ju dha mish, filluan doni njëri tjetrin direkt. Nuk e faj. Ja, sonte do të kemi sfidën e buxhetit, uroj të marrin shumë. Unë uroj të marrin 7%. Fillojnë të hanë njëri tjetrin. Atëherë, shpërndajmë pak vezët, kërkoj nga regjia të na japi çik muzikë të po. bukur që të çlirohemi. Atëherë, ta fillojmë këtë. Erandi me Danielën. Çoni. Të bëjmë një lojë. Merrni nga një vezë. Ai që fiton do ketë një shpërblim fantastik në fund. Okej. Përplasuni, ha. Kush do i bjeri tash? Hidhni tek atë çift. Ti mua apo unë ty? Njëkohësisht. Femrat u bien meshkujve. Po njëkohësisht nga maja, pritje. Nga dushti Hajde, shpejt e shpejt, se nuk kemi Jo, po maja nga ajo. Nuk kemi kohë. Kujt t'u thye? Mua. O, humbe ulu. Rand, vazhdo ti të lutem me një tjetër fermer. Lidhu me Kejsin. Ka marrë, Randi, shpejt. Jo. Jo, o Albano. Humbe ti. Albano e Randi që fitoi vazhdon me një tjetër fermer, me Limin. Po, e Randi me Randi, Po. fal, okej, hajde. Pritje, që ke nga maja, ke nga maja. Nuk është shumë, nuk është shumë. Duhet bërë gjysmë finale, me Kejsin, me Kejsin, mirë e kisha. Më fal, Luana, është kështu me gjysmë. Po, humbi Kejsi. Tashi, e Randi me Limin. Dhe zgjedhim fituesin e çdo stoli. Prit. Po jo, maja, jo nga popoçi. të lutem, Erand. Po maja nga, nga maja, maja. Jo, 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 është nga maja. Jo, po, është nga maja, pse? Ku është maja? Jo, O, nuk ka rëndësi, o Erand. Është kjo maja. Është kjo maja. Okej? Po nuk ka rëndësi nga të doj ai ta bëj vezën. Ja, Okej, ha, ja, nga maja, mirë. Ja, ja, ja. Është ovale si formë, Ja, ovale është, po Fitove. Bravo. Është maja, Je prandaj. fituesi i rreshtit të parë. Po. Ju të dy. Merrni nga i vezë. Ulu Erand, rri aty se fituesi, rri aty se fituesi. Po na vini më një këngë më të bukur ju regjia. Aty ku jeni, s'ka problem, ha. Duam në një portokalle moj për shembull. Kush fitoi? Basta. Okej, ulu. Ulu ti, ti ulu se unë besoj. Ta ham këtë ta po se jemi turi. Jo, jo, nuk mund ta, jo vezën absolutisht se na duhen për fundin e lojës. Hajde, Elinara me Frederikun. Po çoni në këmbë t'ju shohim, ju lutem, se s'ju shohim. Faleminderit, bravo, ashtu. Ma fol. Një minutë se desh rashte, jam fiqeri markiti. Humbi Frederiku. Na thu, Tashi. ma thu, ma bani me thu. Çova ndej se është Elinara me Big Bastën. Zgjedhim fituesin e stolit. Deri. Një, Ka një dy, histori. Ja, është, ajo. Bravo Elinara. Fitoi Eli. Hajde Elinara tashi. Rri aty, vazhdo me grupin tjetër, Jo, jo, Albano. Elinara me Erandin, duhet zgjedhim final këtë. Akoma Erandi s'ka humb, pas ka Jo, fat jo, lojë ja, ka me Erandi. Elinarën. Finalja e O stolit. Erand, Qa ti bëj? Përplasuni. o Erand, Do dalë një tjetër. Jo, më përplasuni. o Erand mo. O, Ke pas ke fat në lojë. Fat, po. Çfarë do të thënë kjo? Godit ose godit. Prit moj, ti ma e mirë, ti ma se Elinara gjun me unaz. Jo, jo. Ore Erand, mos S'është bëj sikur s'më vërtet. dëgjon pyetjet. Po, nuk dhe dëgjova. Pyeti, Çfarë ke fat do në të thonë lojë, kur ke fat në lojë? dashuri? Nuk e di, As- nuk, nuk para kam, çdo gjë e fitoj me shumë mund. Jepi pra, ha. Jo, jo, shikoj ma kjo më burr, nuk ma. E mbajte tash, ja. Urdhro. tashi. Pa, Jo, po bjeri. quj tashi. Po jo, pra, qite. Po si ta gjithë? Po qite vezën tashi, si thua, leja. po qite këtu Sa te vjeç jeni për Po shembull? pse do i gjush ti, gjuj ti, Po ti time. pa do më gjush mua. Jo, mi, mundësia? i gjujmë. Ha, gjujme, gjujme. Po i gjujmë të dy me të njëri Në qoftë se tjetrin. nuk gjuni deri në Këtu do numëroj kuptohet deri në 5, egoja. Po skualifikohet. jo, më shi qa po Këtu po kjo. kuptohet egoja. Po jo, pra, nuk ma, gjue. 4 Gjue, gjue. 3 2 1 Humbi Erandi. Elinara fituese grupit B. Ria E anës B, Elinara, anës A. Nuri me Albën, shpejt e shpejt. Sht, Eran, Eran, prano humbjen në heshtje. Humbe, ulu. S'ka problem. Merre me vete. Ulu dhe ti Alba. Ron Big Mama. Ço. Haj. Kush humbi? Ron, ulu Ron. Alba me Big Mamën. Alba me Big Mamën. Humbi Big Mama fitoi Alba. Ester me Gani. Prit, po mba e mirë. Kaj, veç pak se shkej dyshim, ta mani tjetër. Jo, jo, s'është e mirë. Hyp aty. Atë të kapi dora. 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 Qetësi. 1 2 3. Moje, Jo, pse ta mbaj? Pa moje, moj. Ti mbaj. Yes! I lacar, i ka i lacar. A dueli me Yllin? Ja, për she. Jo, jo. Jo, do me majtë. Duro. Prit. Kush humbi? Tani Ylli me Ganin. Ylli me Ganin. Ha, ha. Hajde Ganim çaj. Humbi Gania. Tash Ylli me Albën. Bravo. Humbi. Elush. Alba me Linarën, finalja e madhe. Nuk i di që afati ka kjo vajzë. Hajde, ni këtu. Qasuni këtu, qasuni, qasuni. Drejtoja, drejtoja. Sa të gjuaj una sa. Hajde, finalja e madhe. Dëgjo, prit, do e bëjmë kështu. Çifti apo teku? Si? Tek apo çift? Ma le mu radhën. Tek apo çift, doj fol, tek apo çift? Çift. Çift, ti tek. Hidhni gishtat, e di, tek, so, bici. Si është kjo loja se se di e ka marru për zotin. O, Albano, vetëm vezë më vezë, o, Albano. Vjerini, hajde, hajde. Tek, se a çift. Tek, fitove ti, ti e çift. Që do thot, Të kjo do godet të gjuaj ajo ty. unë ty. Okej. Prit, jo, ma Shumë kthyve me bajtë, bazë. Deri në me bazë 5, dua kush, bëja. po sillo deri në 5 kualifikoheni. Sa shumë. 5, 4, 3, humbi Elinara. Jo, Jo, s'ka humbur akoma. E ke ti radhën, goditi tash, jo, e jo, ke ti prit ta radhën. shoh. Jo, Nuk ka pra, humbur, jo, s'ka jo. Ah, okej. Goditi tash, hey. Hajde, 5, 4, Hapi pak, s'ka 3, vend. Hajde, hajde, S'ka vend. 1. Fiton Elinara! Elinara Shehu, fituese e feste. Elinara, fituese! Por të marrësh surprizën e Agajt, duhet të kalosh Qa bëj? The Ultimate Challenge, duhet më mundesh dhe mua. Hajde, okej. Dhe rregullat i vendos unë. Dakor. Nxire çik më lart. tash, Ja. Se s'ka ile me mua. Ja. Me ty ka se ti je si e krye plak. Ma Albano, po fitove ti, ti do e marrësh shpërblimin, ma. Okej. Elinara, Elinara, hajde këtu. Elinara, E është e pathyeshme. merituar. Shi si ma bëri vezën sopra. Elinara, urime. Faleminderit, Luana. Nuk është dëmtuar fare veza jote? Fare, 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 hiç. Fantastike, do të Është e them në pathyeshme. fund. Me që ra fjala ishe bërë shumë e bukur herë skaluar të pas të pam aty në Ah, ekran. Faleminderit. Jo, të pate klipi nominimit, prandaj. Sot jam veshur me të zeza, Ishe Me të veshur me të zeza. bardha herë skaluar. po, me një baby pink. Ishe Sot bërë jam shumë e veshur bukur. me të zeza, jam kombinuar me disa për jush. Edhe me një gjerdan, ose Me kë e flori. kombinuar? Edhe me çfarë më? Të verdh, një gjë këtu të verdh. Po ku e peti? Jam thjesht kam intuit zemra, kaq. Mos më mashtroni mua. Ku më keni parë? Edhe Jo, nuk të kemi parë, jo. Jo, jo, e pa shretër më vlla. Ku e pe, ma? Luana, më fal. Fakiri ka dy gjëra të mira, fle mirë dhe she dhe ëndra të bukura. Shumë mirë, bravo. Tani, Andrea, Luana, një sekondë Albano, se duhet zgjedhim i çik këtë punë, se kjo është shqetësuese. Ku më pa mua Andrea? Intuit më zemra ti je Ja, gjithmonë nuk është- pozitive. More Floriri ti. atë përçon pozitivitet. Sepse po të ishe gocë në këto momente, duke qenë se e bëre gjetjen, do të thoja do ta adhuroj edhe ty këtë fustanin se është nga brendi Lulu. S'ka që kam grua, unë, mos ki merak. Okej, grua sënde. Po, fitoj gjë në këtë mes, jo. Dëgjoj. Shiko, dum dhe Thuaj neve. Elinarës tash Tungo Luana po t'ju. çfarë fitoi. Ti them dhe Elinarës sa çfarë fitoi? Po. Elinara, do të ta them në fund të mbrëmjes. Ishte ta thotë në fund, s'paska. Okej. Por një gjë ti të të them, Do hash që ajo gjithë gjëja vetë që ke fitove. fituar është çift. Kështu që mendo këtë gjë në mirë që ke fituar. Për ta kaluar çift. Albano. Mund të zgjedhësh dikë. Po, mendoj deri në fund të mbrëmjes këtë gjë në mirë që ke për të kaluar, me kë do e kalosh nga ata aty brenda. Mirë. Është sfit? Jo, Jo, okej, gjë e mirë. Është qef, është qef. Okej, okej. Mund të zgjedhësh Të kë të bëni duash qef. ti. Mirë.